Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Cila është e kundërta e tauhidit, al-asma wa sifat? E kundërta e atij është el-ilhad. Pra kur ka shtrembrim të emrave të bukur të Allahut dhe cilësive të tij të larta. Dhe ky lloj shtrembrimi është tri llojesh. Është ilhadi apo shtrembrimi i mushrikëve, të cilët i kanë ndryshuar emrat e Allahut subhanahu wa taala nga realiteti i tyre dhe me këta emra i kanë emërtuar idhujt e tyre. Pastaj është shtrembrimi ilhadi i atyre që ngjasojnë Allahun subhanahu wa taala me krijesat e veta. Pra cilësive të Allahut subhanahu wa taala u dhajnë formë, u dhajnë mënyrë dhe i ngjasojnë me cilësitë e krijesave të Allahut subhanahu wa taala. Dhe pashtu është ilhadi i atyre të cilët i mohojnë cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, si dhe këta janë dy llojesh, ata të cilët i pohojnë tekstualisht, mirë po e mohojnë atë që ato përmbajnë në vete, për cilësive të përsosmërisë. Ndërsa grupi tjetër deklaron qartë në mohimin e të gjithë emrave të bukur të Allahut subhanahu wa taala së bashku me kuptimin që ato e përmbajnë në vete.